Albano, më qo me vëmëndje. Je një pronar i një klabi, po je pak vlonjat. Ke marrë katin e parë, yes, je lab, ke marrë katin e parë të një pallati dhe ke kthyer në klab. Ora është 11 e natës, në lokal ke pa fund puni e vetëm ti. Ka një arsye pse s'vi njerëzit, po do e kuptojmë nga karakteri që do ndërtosh kanë përshtypjen. Kështu që jepi DJ-n komandoesit, do qefi, lokali është i joti, le të tërbohen dhe komshinët. Po DJ ku është, valla? DJ është në kokën tënde, mjafto ta kërkosh ti dhe direkt e fillon këngët. Na vënoi këngë DJ. Po ravënoj këngore, qa është këtë DJ, për qa progë nuk ti 22.000 lek në vit? Ke qenë një në disco nuk lorti më dhe? Every time I read your message, I wish I wasn't one of your exes. No, I'm the fool. Qoja cik zirin a ma vrit, qoja. Je një banor i shqetësuar nga zhurma, duhet të reagosh. O, shkure! Qa i dubomë, me? Qa i dubomë? U ti thua shkure, tjo, palmë. Qa do? Qa i dubomë? I zho la pokërcej në disko të qime. Pa gjumë më burdo, më vjen keshë që ora 12 natës, o. Vjen keshë. Të lash pa gjumë. Vjen keshë. Më falë, na i ba lal, na plasi trapi. Ma ule pra Igor dhe Emelerat nuk kam bërë 475 miliard euro investim nuk kam bërë disko nuk sot dhe Ominella, po ule qik fremi qik o burë se kena do të zgjohemi dhe i për puno. Ja dhe pak dhe duhem bëndra dhe gjashtë. Jo dhe pak dhe kam barë, odlaj. Kam baru ora që në orën 11 kam baru ora muzikës. Dhe këthe mua bet ke natë për natë dhe pak edhe pak edhe pak varilesh që. Po disk pra daje ka emrin lokal natë të bëftë vëllaj. Se po të qe, kishim lokal disko dite, si që kemi bërë në gjimnasi, venim në orë 11, ja, ja, je, koko qapo, ja, ja, je, koko qapo! Pra da e pet natën, që të mbuset ja me njerë, si që shikon të pinë shise, bani që fa pa e zinza. Po, pa e shim nërë, nërë, pe, pe, po, o krak, po du me fjeta dhe ne, a treme dhe nea. Po flio, vë tapa në veshë, alë rase, esë fundjava ma vritë, festoj mi cikse, më ngre, shpirtin. O, ti, djali, Më falë, po se është e marcë ose është fundjavë? Po e marcë fundjavë, se qashë! Dhe dhe java të shturën a filonë, a mbaronë në mërkurë. A ka mu ciklu dhe në ta ulesh a ta emroj policit? Do le emrojsh policit? A do ta ulesh a ta le emroj policit? Po që për policin, jo vë. Na! Ne policit i kemi dhe nuj 38 vë. Jo, të kërkojnë ndjes, jo, të kërkojnë ndjes, jo. Ta shohësht të shi. Ndjesa pranohet. Merë policin. Alo? Se do vitë policia, do nëjë makaronat. Alo? Jemi policia shtetit. Ju lutem, qëndroni në pritje. Qa thot policia? Mirë mbrëma. Faleminderit që keni telefonuar policinë e shtetit. Ky është një shërbim pa pagesë. Vdekshi shalom. Jeni te vullai. Prisni më. Alo, derisa të lidheni me një operator të këtij shërbimi pa pagesë. Faleminderit që zgjodhi policinë. Po çfarë thonë? Kongën e pasqyrë gjithë fikse vullai. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që keni telefonuar policinë. Ju kujtojmë se për qëllime sigurie kjo telefonat do regjistrohet. Gjithashtu, nga njëshi tek nënta, sa do e rekomandoni policinë, shokut apo shoqes? 69. Zoti polici, e prej vërteti? Policia shteta, qalë, flisim. Alo, policia shtetit. O, zotri, do flisni apo e policia shtetit? O, më kaloj qik robotit, se që e më mirë robotit. O, vaj, zotri, së kemi anë përgutalur, sepse kemi 772 rastë në ditë. O, zoti polic. Po, ju të gjoj. Kam një halë, o, zoti polic. Kam një papë këtu poshtë dhe kam muziken shumë të lartë. E, kam, është Fredi në avlora, thuaj. O, bëllë gojnë. E të gjoj që interferonë aty, po. Urdo? E të gjoj që interferonë. Ku jeni? Po, jam në shtëpi, jam. Qa po ju bënë, zotria?
Ai, ai zotria s'po bën asgjë, ma ka grit muzikës para le të them. Erdhëm më një herë, lutem. Po erdhë, po ku do vini? Dini adresën apo? S'ka problem se keni share location aty në telefon. Ah, share location. Ku të vim edhe herë se nuk punon ka share. Po sa the share location. Nuk la punoka. Ah, te farmacia je shine përball. Faleminderit. Tash do pa problem. Vistian dhe Egi, part-time jeni policët e turnit të natës. Mos haroni zanatin tuaj të vërtet. Dize, dize muziken, dize, papate. Yeah, motherfucker, what you do, man? What? Yes, what you do, man? Yeah, man, check it out. Yeah, motherfucker, yeah, put it, check. Keqe vlajnë, s'to me jetën, o! Asu jetën, shkrim, jetën, shkrim! Jemë, do! Jemë, motherfucker, policia, shkrim, motherfucker, që do! Qa policia, prap ju ka po uniforma treja, prap, uniforma treja! What the fuck? What's up, father, maka? O, zotri, unë lejmërova polici, sepse zotria në shqetson tu. Who gives a fuck, baby? Në shqetson më bëj muzik, ora 12, do flemë, ora. Really, motherfucker? Really, man? O, zotri, do e zhidhësh këtë mabete? Yeah, brother, don't worry, sir! A, do e zhidhësh këtë mabete? Sir, everything's cool, sir! A, do e zhidhësh këtë mabete? We don't give a fuck, bitch! Shut the fuck up! Hello, sir, hajë, do më kena i 100.000 lek për sotë? Ju jem vlajt, 200 nga bëni si muzik live që të gjojnë klientët të kësë si që shkojnë lokale. Mos u menu e këta debja, është i metë në ndorë. Kena i kong, që kena bo posë të cilësh për klabin tuj. Si ka ime klabi uj? Klabi ime ka klab krenari e Vlorës ndërkombëtare globale. Bravo. Ga Vlora. Kena bo këtë kongën për posë të cilësh për klabin tuj. Come on, baby, shake it down those state bitches. Yeah, we don't give a fuck about noise, let the jiggle, all these things, what I say, baby. Yeah, come on, give me some music. Yeah, come on. Tani, we need some help, baby. Kur unë themi gjo, ju ja boni, yeah. Can we do that shit? Yeah! Yeah! Come on! Kom zon, tash nure një kumqi. Yeah, baby! Sa her do ajo, unë vi. Yeah! I laj me në t'unë edhe në shpi. Yeah! Edhe gjitha plurat ja kam fshi. Yeah! Do vi dita dhe kumqien do t'a shtri. Yeah! Në krevat do të bëjmë në dashuri. Yeah! Do t'a mbys dëk e dëk me pispili. Whoa! Dhe pasaj që pasun edhe t'u shi. Yeah! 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 Don't call me by your name! Call me Busta! Yeah, baby! Yeah, check it out, motherfucker! Do varë vjetër, e? Yeah, baby! We are on that shit, motherfucker! Hey! Hold on, chop up! Hold on, chop up! Oh, man! Police, eh? Unë jam polici i rajonit. Shofer senatorium. Okej, okay, ja shpëtuam nga zhurma, shpëtuam. Bravo, Juli, një banor që si vetë hallin.